Flamurtari dhe Vllaznia, të cilave ushtohet vetëm Korabi që aventurën në elitë mbylli shumë javë përpara fundit të kampionatit, janë dy klubet e mëdha që nuk janë licencuar për Kupat e Europës. Konfirmimi u dha nga Eduard Gjini, shefi i sektorit të licencimeve në Federatën Shqiptare të Futbollit. Klubi i parë i cili nuk do të kishte mundësinë për të marrë një licencë, e cili edhe e ndërpreu në mes aplikimin, ishte klubi i Korabit. Duke parë edhe klasifikimin që ishte duke shkuar drejt rënies nga Superliga, e ndërpreu për 9 klubet e tjera që mbeten në lojë, vendosi që t'i japi licencën 5 klubeve të Superligës, Kuksi, Partizani, Skënderbeu, Luftetari dhe Teuta, dhe të refuzoi licencën për pjesëmarrjen në kompeticionet evropiane për skuadrat e Tiranës, Vllaznisë, Flamurtarit dhe Laçit. Nga të 4 klubet të refuzuara, brenda afatit apeluan vetëm 2 klube, Tirana dhe Laçi. Dhe duke rishqyrtuar dokumentacionin shtesë, vendosi që si Tiranës dhe Laçit t'i japi licencën për të marrë pjesë në kompeticionet evropiane. Një verdikt i marrë prej fillimit të muajit maj, por që u mbajt konfidencial deri në fund të sezonit për të mos ndikuar në garë, e megjithatë klubet e interesuara ishin njoftuar dhe kjo situatë ndikoi në ecurinë e tyre. Kjo shpjegon edhe rënien e Vllaznisë që deri 3 javë përpara fundit të kampionatit synonte vendin e 4-të dhe ndoshta një bilet në Europa League. E njëjta gjë vlen edhe për Flamurtarin, që në rast të fitores me Laçin në javën e parafundit do të synonte vendin e 4-të, por vlonjatët i përqendruan llogarit vetëm te mbietesa dhe barazuan me Kurbinasit. Klubet e kanë marrë informacionin që në datën 4 maj. Pra, kemi ruajtur një konfidencialitet që klubet mos e marrin vesh me njëri tjetrin, po secili klub e ka marrë vendimin e vetme arsye që ne nuk shprehem. Ishte mosprishja e garës, pra çdo gjë që është mbajtur në mënyrë konfidenciale është bërë për të mosprishur garën. Ideja ishte që ne po të reflektonim dhe të shpallnim vendimet, mund të kishte një shqetësim gjatë garës, pra duke mos fituar licencën, disa klube ose një ose dy ose më shumë mund të kishin probleme me zhvillimin e ndeshjeve. Situata e borxheve të prapambetura dhe gjyqjeve me ish lojtarët nuk kanë ndikuar, sepse nuk ishte pjesë e kërkesave të UEFA-s, ndërsa Gjini zbuloi edhe stadiumet që do të presin ndeshjet ndërkombëtare të ekipeve shqiptare. Komisioni i licencimit i përmbahet listës që ka dërguar UEFA me kërkesat e saj. Nuk ndikojnë probleme, sepse domethënë lista e kërkesave të UEFA-s është e tillë, nga skuadrat që deri në momentin që flasim janë kualifikuar për kompeticionet evropiane, Partizani dhe Kuksi kanë aplikuar dhe kanë paraqitur një kontratë me stadiumin Elbasan Arena, ndërsa Skënderbeu dhe Luftari kanë paraqitur një marrëveshje dhe luajnë në stadiumin Skënderbeu të Korçës. Stadiumi Selmas Termasi i plotëson është i kategorisë 2 dhe Tirana mund të luajë nëse kualifikohet në kompeticionin në pjesën sportive.